Harta e aktivitetit sismologjik të Europës tregon se Shqipëria bashkë me Greqinë dhe Turqinë janë ndër vendet më të rrezikuara nga tërmetet në Ballkan. Ngjyra e errët do të thotë se vendi ynë ka një aktivitet të lartë sismik. Siç dallohet nga harta, Shqipëria është më e rrezikuar se Italia, vendi ku para disa ditësh u tronditi nga një tërmet 6.2 ball. Recep Koçi, përgjegjës i Departamentit të Sismologjisë, thotë se në Shqipëri bien shumë tërmete, por deri më tani me intensitet të ulët. Është një vend sismogjen me aktivitet lart sismik. Edhe ndjetur gjithmonë mas Turqisë dhe Greqisë. Gjithë ajo pjesa e Ballkanit që ka ngjyrën të kuqe të errët tregon që sa i lartë është aktiviteti sismik. Edhe Shqipëria faktikisht gjithë territori i saj është mbuluar nga këto ngjyra. Ndërsa kjo hartë tregon të gjitha tërmetet mbi 2 ballë që kanë në Shqipëri. Në të dallojnë qartë zonat më të shpeshta që bien tërmetet, të cilat janë Durrësi, Shkodra, Dibra, Saranda, Vlora, Lushnja dhe Elbasani. Por a janë të sigurt ndërtimet e reja që janë bërë në Shqipëri në rast të rënies së një tërmeti? Përgjegjësi i Departamentit të Sismologjisë thotë se çdo ndërtim bëhet pasi merren të dhënat nga ky institut, por nuk dihet nëse ato zbatohen pasi mbikëqyrja bëhet nga pushteti vendor. Duke referuar te ligjit urbanistikës që është në fuqi sot, çdo subjekt që kryen një aktivitet ndërtues është detyruar që të paraqitet pranë Institutit të Gjeoshkencës që të marrë të dhëna për aktivitete sismike të vendit, të rajonit, të zonës ku ndërtohen. Si është e rëndësishme që ato të dhëna që ata marrin, pra, siç marrin edhe për gjërat e tjera, siç marrin nga gjeologjia, dhe është detyrueshme që të fusin në hartimin e projektit. Për gjatë viteve në Shqipëri ka rënë tërmete të fuqishme, duke filluar nga i Shkodrës dhe i Llogaras me 9 ball, si dhe tërmeti i Peshkopis në 1967 me 8 ball.